طالب العلم خذ من نظمي الدررا واسمع لنصحي وانقل عني الخبر ما دمت تطلب هذا العلم مجتهدا فاخشع ولا تك كالغاوين مفتخرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Vllaznin ja 10 minuta apo 15 për fëmijë një herë po e kryjmë një ders të vogël, e mase do t'ja fillojmë thon librit për të mdhënjet. Në javën e kaluar kemi mësuar diku 4-5 pyetje, po e bëjmë një përsëritje. Apo kemi thon lexo e te hijatet. Kush ka me lexu? Hajde lexoj. Aleina, wala Ali Bad. Dyta dyta i dini? Hajde. Hajde po. Ettehiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu wassalamu alayka ayyuha an-nabiy rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka wa ala al-nabiyyi as-salih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Abduhu wa rasuluhu. Hadi Abdullah. Ettehiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu wassalamu alayka ayyuha an-nabiy Shumë mirë. Hajde salavatet Ibrahimie. Hajde. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Hajde ti tash. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Hajde Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Hajde Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim. Mir, hajde pyetja tjetër, cilat janë katër gjërat prej të cilave namazliu kërkon mbrojtje tek Allahu? Para se me dhon selam, duhet me kërku mbrojtje tek Allahu nga ato katër gjëra. A i keni mësu? Hajde, madh. Nga xhehenemi. Po. Nga dënimi i varrit. Po. Nga sprova jetës dhe vdekjes. Dhe nga sprova e mesijit. A ke mësu arabisht ajo? Po. E kemi mësu, hajde thuje. Allahumma a'udhu bika min adhabi jahannam. Wa min adhabil. Wa min adhabil qabr. Wa min adhabi fitnatil mas. Mahyaya wa mamati. Mahyaya wa mamati. Wa mamati. Wa min fitnatil masihid dajjal. A kemi mësu ti, Abdullah? Hajde thuje. Allahumma a'udhu bika min adhabi jahannam. ومن فتنه المحيا والممات ومن فتنه الفتنه المسيح الدجال اجيب صوتي هذا طيب يكشر مو مكشر بورز بر مكشر اللهم اعوذ بك امين اللهم اعوذ بك من عذاب جهنم ومن اللهم قبر ومن فتنه المحيا والممات ومن فتنه المسيح الدجال مير هذا بلتصنا حديثين بيغامبير عليه الصلاه والسلام كاثن كوش يفال بر هيرت الله 12 ركعات فولنتاريش پرويش فرزه فرزه تي ديم چن apo ت 5 وقتت edhe jënë na filet, jashtë a farzëve. Thot, qush vazhdo në hadithi, Allah do t'ja? Në gjennet. Përmeni sunetet e regullta. Ajde, qeni librat. Hajde, Abdullah. Mas pari, në saba. Dyre kote pas namazit të sabahot. Dyre kote pas a para. Pas a para. Pas namazit farz. Para namazit farz. Para namazit farz. Të drejta, dy sunet namaz para farzit dhe dy pas. Dhe dy pas, po. Dhe dy pas. Edhe të ikëndi
Këtu si kemi mësuna i këndin. Për i këndin. Drejtë të akshome kemi shku. I ka? I ka. Dy para apa pas? Para. Pas? Pas. Edhe jatësia i ka? Sa? Dy i ka? Pas edhe para. Pas. Jo, para s'ka. Atër dolim për mi 12 kote që shpëdhute. Mashallah. Hajde ti tash. Dy rekate para namazit e sabaut, 4 rekate para namazit e drekës, 2 rekate pas namazit e drekës, 2 rekate pas namazit e akshamit, edhe 2 rekate pas namazit e jatsis. Hajde. 2 rekate pas namazit e sabaut, 4 rekate para namazit e drekës, 2 rekate pas namazit e drekës, 2 rekate pas namazit e akshamit dhe 2 rekate pas namazit e jatsis. Hajde. Që për të kalëse. Mëngjes e ki dy sunete para farzit. Majnë men, dy sunete para sabajt. Thuj? Dy sunete para farzit. Në drejk tash, drejka. Katër i ka para farzit, dy pas farzit. Katër para farzit, dy pas farzit. Sa i ka sabaj? Sa i ka? Dy sunete i ka para sabajt. Ska, u kry. Dy sunet para sabat. Drejka i ka? Merve t'ju shkruj. Shkruj dhe Ibrahim që aty. Shkruj që aty le t'i shojnë. Dy shkruj në saba. Dy. Dy. Para, po. Zgote shumë ti tash. Oho. Drega. A di që shja bëjnë shabë, ibe? Veç djoja, veç dy bëne asa. Bëne janë dy, sa bo, veç dy. Dy, veç dy bëne. Se së qënë e ti ti më të imësu. Dy. U kry, u kry, kry. Para, veç para shkry. Para, s'kati, veç para. Drega. Katër, katër para, katër pas, pas, jo, dy mërë pas, edhe katër bënë, dy, po, pas, hajde, edhe i këndia, jo, akshomi, akshomi, dy pas, dy pas, jatësia dy pas, dy pas, u kry, hajde, sabaj i ka dy para, drejka i ka 4 para, dy pas, i këndia i ka dy pas, jatësia i ka dy pas, qëre? A i majtë në mend? Hajde thuj. Sa bo i ka 2 para. Mu. Ka 4 para dhe 2 pas. A kësham? 2 pas dhe atia 2 pas. 2 pas, okri. Hajde, tash janisi me përkufizoj zekatin për sonte. Qëka dhe me thonë zekati? Zekati hynë tek shtyllat e islamit, apo? Sa shtyllat e islamit i kemi? I kemi 5. Kemi shahadetin, kemi namazin, vësh pakunis, namazin, pastaj qka kemi? Zekatin, agjërimin, haqin, apo. E, sot dhe du të flasim për zekatin. Qka është zekati? Zekati është e drejt obliguse, e pasuris, një pasuri e veçant, për një grup njerëzish dhe në kote veçant. Do më thonë, pse për thotë për një grup njerëzish shtrot pytja, edhe në kote veçant? Që kjo, për një grup njerëzish, është për qëllim për ata që kanë pasuri. Nësë ti e merë rogën 3-400 euro në mujë, ti e hargjën atë rogë. Nuk e lenon është, se kime hongër, apo? Po nëse e merë 2.000 euro, 3.000 euro rogën, anë është lente. Edhe nëse për një vjetë e te i kalën, dhe më thonë e mbushat një sabin, vlerën, për me dhonë zekat, atër i ipët, dhe pas ta hinë qëfar, koha e veçantë. Nëse sot e ki mush
tamam atë një sabin, pas një vjetë se ki prek qatë pare, që e ki mbush, apo, diku 2083 gram, sa i bjen, se nuk e di sa shkonari, edhe pas një vjetë du të me dhonë, kur bëhet një vjetë du të me dhonë zekatin. Sa përqin jipët zekatin, apë diri? 25%. A, 25%. I qitenin flas njerëzit. 2.5%. 2.5%. Dhe më thonë, prej 1.000 eurove, i jep sa 25 euro. Prej 10.000 eurove, i jep 250 euro. Më thonë, 2.5% duhet me thonë zekatin. Për kufizoj agjërimin, agjërimi qka është? Është ibadet, është shtylle islamit. Më thonë, është ibadet për hirtë Allahut subhanehu ve teala, duke u përmbajtur prej gjërave ushqimore, apo edhe marrëdhënieve intime, dhe ato gjëra që e prishin ata, po prej agimit deri në perëndim të diellit, dhe gjithë këtë e bën me niyet. Domethënë, prej agimit, prej mëngjesit, para se me hi namazin sabot, duhet me hunger apo dhe me lon, me bën niyet, deri kur deri në akşam duhet me agjëru. Çi kjo është? Agjërimi. Agjërimi ndodh në agjërimin farz, që është agjërim për Allahun subhanahu wa taala, që është i obligueshëm, dhe agjërim nafile, agjërim sunnet, që nëse agjëron kish problem tonë tejte dhe 3 ditë e bardha. Edhe një herë, agjërimi është adhurim për hir të Allahut subhanehu ve teala, duke u përmbajtur nga gjërat që e prishin atë. Çka e prish agjërimin? Ushqimi, pija, marrëdhënia intime. Ushqimi, pija dhe marrëdhënia intime e prishin agjërimin. Dhe çfarë thot prej agimit? Kur fillon agjërimi? Fillon prej mëngjesit apo para se me hi mëngjesi? Para se me hi sabo. Deri kur? Deri sa të perëndon dielli. Kushti i agjërimit cili është niyeti. Me pas niyeti për çka po agjëron? Niyetin e bën për hir të Allahut subhanehu ve teala. Thot Muhamedi alayhi salatu selam plotësoi thot hadithin. Thot kush e agjëron Ramazanin? Pyetja është kështu. Thot kush e agjëron Ramazanin? 3 pika. Përgjigja. Thot me iman, me besim. Për shka pa agjëron Ramazanin? Për shka besimin që e kinë dhe Allah së para tala. Thot kush e agjëron Ramazanin? Me besim. Edhe thot me shpres për shpërblim. Pse agjërojmë? Me pritë shpërblimin për Allah së para tala. Tani, kush e agjëron agjërimin? Me besim, apo në Allahun. Një jetën e postër e ka. Edhe duke shpresuar në shpërblimin Allah së para tala, i falen gjunat e kaluara. Sa se në matë, apo? Hajtë për bëjë një pytja, a i falen gjunat e mdhaja të vogla? Qaj mërmenja? Të mdhaja të vogla? Gjitha gjunat e vogla i falen. Gjunat e mdhaja, për të cilën kontekst e shëriatik e kërcë njëm, ato nuk falen deri sa nuk ka kushte, nuk i plëcen kushtet për pranimin e pendimit. Për kufizoj e tash haqin, qka është haqi? Haqi është tylla islamit, apo? Është shtylla 5 e islamit. Haxhi është adhurim për hir të Allahut subhanehu ve teala, duke synuar vizitën shtëpinë e tij të shejt, duke kryer vepra të veçanta në kohë të veçantë. Po du me shku unë mas një javë në Çabe. A bën me shku? Haxhin me kry. Haxhin me kry. A bën me shku? Pse jo? Jo mandej. Numre kur dush me shku. Haxhi e ka kore vetë, dhulhigjën e ka. Muj është i posaqëm. Unë përdu nesër me shku, përdu me shku nesër në Çabe. Shkon të në Çabe, po haqin së në krynë. Umrën po, si vizit që ja bënë. E krynë 7 herë ato. Mirë, po haqin si haqin nuk kryet, se haqin e ka kohën e vetë. Njëherë në vjetë e ka kohën e vetë në dhulhigje. A e kuptut? O është adhërim për irë të Allahot, që njetin e kije synon për me shku në Çabe, në kohë të caktuar. Që këj haqi është obligim, është farz. Umreja, kur të shkoni kështu, është nafile, sunet. Nëse doni shkoni, nëse doni nuk shkoni. Sa do që shkoni, a që keni shpërblim, apo? Bile pejgamberi alayhis salam ka thënë, prej umrës numre, thot Allahu subhanehu ve teala t'i fshin gjunat edhe t'a shton pasunin. Shtohet pasunia, nëse shkoni numre. Dhe prej umrës umre është fshirje më katës që edhe shtim i pasuris. Thot Muhamedi a.s. hadithit ash. Thot, ai që e kryn haqin për hir të Allahot dhe nuk flet fjal të ndyra e nuk bën më kate ku qëkësh e atje, duhet me bo sabër, se pejgamberi s.a.s. ka thonë për gruan e cila shkon haq, është sikur me bo gjihat, ba e gjë është fështirë.
Ta shë bote për moshkullin si gjatë. Se fështirë është, shumë fështirë. Disa kilometra du të me jetës, e nëzit i madhështë, e du të me bo sabër, e i hrama du të me veshë, e disa dit aty, natën du të me nejtë, Muzdelife, në Rafat, gjitha këto zekë, krejtë është se jënë shumë, jënë bezdishme, po shumë cikletshme janë i hramat. Se janë vetëm dy sene kimi qitë, as brek, as kur gjëhitës kime veshë. Në janë cikletshme shumë, e du të me bo sabër. E kush shpreson thot çfarë? Thot kush e kryen haxhin për hir të Allahut dhe nuk flet asnjë fjalë të ndyrë e nuk bën gjunahe gjatë asaj kohe, thot pejgamberi alayhis salam, kthehet i pastër prej mëkateve si ditën që e ka lindur nëna e tij. Pastër kret del, para mëna. Prej çasaj dite kur dalish, domethënë si ta kryen haxhin fillon prej zarrës. Prej zarrës fillon edhe mbushën pastaj mëkate të tjera. Domethënë sa sen i mirë është haxhi, apo dhe pyetja fundit për sonte 54-shi, shtyllat e besimit, cilat janë shtyllat e besimit? A i dini shtyllat e besimit? Besimin Allahun, besimin në engjujt, me lajket, besimin në librat e ti, besimin të dërguarit e ti, besimin ditën e fundit, besimin në kaderin, e mirë, qofti mirë apo i keq, që është prej Allahut subhanahu wa taala. Dhe më thonë e para, shtyllat e imanit, besimit janë 6. Shtyllat e islamit sa kanë? 5. Shtyllat e islamit kanë 5. Cilat kanë? Shahadeti një. Edhe? Edhe një? 5. 4. Mëse e tham 5? 5 e tham. Zekatin në thatë po. Mirë. Shtyllat e islamit jënë 5. Shtyllat e imanit jënë 6. Një, besimi në Allahun. Një, besimi në Allahun. Me besu Allahun. E dyta, besimi në engjujt. Qëka e në engjujt? Me lojket. Me loqet. Besimi në librat e ti. Librit, hajtë kalzomanin librat Allahot që është. Kurani është libri Allahot. A është i fundit, a i para fundit? I fundit. I para fundit cilë është? Është Injili, që ju ka zbrit Isaut alayhis salam. Pastaj Teurati, kështu me radhë fletushkat. Më dhënë edhe njerë, besimin Allahun, besimin në melajke, engjit, besimin libra. Pastaj e katërta, besimin në të dërguarit. Qëka e në të dërguarit? Pejgamber të Allahot. Cili është pejgamberi fundit? Muhammedi alayhis salam. Cili ke pejgamberi por? Nuhu alayhis salam. Nuhu a.s. Pastaj thot besimin në ditën e fundit. Qa dita fundit? Kiameti. Që do të dalin për Allah subhanahu wa taala. Dhe e gjashta thot është besimin në kader. Kader është paracaktimi Allah, qofti mira apo qofti keq, që është prej Allah subhanahu wa taala. Subhaneke Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Estaghfiruke wa etubu ilaik. Allahu ju shpërbleft. E keni mësu edhe për me që edhe këta.